Dhe është një sistem. Kjo është e rëndësishme për shkakun po të ndalemi. Sa e vështirë është Fatma që të kesh edhe një fëmijë, të jesh edhe prind, po ndërkohë nga ana tjetër të marrësh edhe për kujdesin e duhur, do ta dërgosh në kopësht, të integrohet me këdo ashtu siç duhet. Në fakt un jam prind një fëmije, një vajze 16 vjeçare, diagnostikuar me çrregullimin e spektrit të autizmit, që në moshën 2 vjeçare. Dhe në fakt, për ironi të fatit, kopshti ku bëhet fjalë sot është kopshti që ka frekuentuar dhe i me bi, dhe në fakt, disa nga edukatorët e kopshtit unë njo, edhe edukatorët në fjalë. Ka qenë edukatorë që në atë ko? Po, ka qenë edukatorë që në atë ko. Unë kam personalisht, dhe më thënë, nuk duaj që të kompromentoj fare pjesën e procesit, por është, ka qenë një nga edukatorët më të mira të inës time. Para shumë vitesh, mungon të tërsish pjesa e ofrimit të edukatorit mbështetës. Dua të kundërshtoj pak Kentianën, në Elbasan ka filluar që vjetë vendosja e edukatorëve mbështetës në përkopshte, por sigurisht që është e pamjaftueshme, sepse për shkak të numrit të pak të edhe të edukatorëve të specializuar, apo numër të madh të fëmijëve me çrregullime që janë që frekuentojnë kopshtet publike, pra numri është i papërballueshëm, kështu që një edukator mbështetës apo një punonjës social mbështetës mund të shkojë 2 apo 3 herë në kopsht ose mund të shkojë vetëm 1 orë, pra koha e qëndrimit të fëmijës në kopsht nuk shoqërohet për gjatë gjithë kozgjatjes së tij, por vetëm në ditë apo në orë të caktuara. Ky sigurisht që është një problem.